te kuptova sa të du. Rëmjën e së entës gostivarit ju shtua edhe një spektakl muzikor, i quajtur Tingujt e Shpirtit. Ai cili pritej të performante, ishte këngëtari Hajdar Hajdari, në krah me mysafirin e ti, të njohur për të gjithë publikun shqiptar, këngëtarin Ramadan Krasniqi Dani. Provat e fundit skenike nga ana orkestrës po bëheshin, dhe njëri ndër më të emocionuarit pak para fillimit ishte vet Hajdari, i cili na tregoi më shumë rreth koncertit. Ndodhemi në qendrën për kulturë këtu në Gostivar dhe së bashku me mua ndodhet edhe solisti i këtij koncerti, është Hajdar Hajdari. Përshëndetje dhe mirë se ju gjetëm këtu në Gostivar. Përshëndetje dhe mirë se më erdhët mua në Gostivar këtë herë, se non stop unë vi në shkollë. A u friksove që erdha unë edhe të erdhë baksuze? jo, besoj e kaluam atë herën e fundit. Duket se e kaluam atë problem, ma nuk e kemi. E vërtet, sepse na ka ndodhur disa gjëra apo për cilat flasim tjera herë. Më trego si po kalon, sho që kesh shumë emocione sepse ende nuk e një filluar me program. Po, zakonisht jam si tip këshu kur dalë në skenë, e kom atë perfekcionizmin. Nuk dua që ndalim pi kontrole gjerat, mirë po ecin mirë, provat kanë shko mirë, besoj se edhe publiku do të knaqet, kjo është, po emocioni është prezent. Po besoj që do t'ja kaloni mirë, më trego pak rreth eventit, Tingujt e Shpirtit quhet, çfarë do të ketë sonte për gjithë ata që po na ndjekin? Po, Tingujt e Shpirtit e kum titullu Shqip, po të ishim në Amerikë do të ishte Albanian Soul. Jo, do me thënë, do të ketë disa këngë të Shpirtit, me të vërtet, sepse mysafir, sonte, mysafiri im, është edhe i vokali më i bukur shqiptar, Ramadan Krasniqi Dani, i cili do të jetë sonte me ne, do të jenë shumica e këngëve të ati, sepse ai ka bërë këngë Shpirti, do të mundohem, e kam pak problem, këtu e kam atë emocionin më të madhë, se do të këndoj për krah vokalit më të bukur. Unë e falemderoj publikisht për si e pranoj ftesën time, do me thënë, me të parën, që të bëjmë një koncert përbashkët. Edhe ky koncert, besoj si do të kalim bukur, sepse janë këngët më të bukura, të cilët i ka kënduar i madhi Dani, edhe disa nga këngët më të bukura popullore. Por besoj që do të keni përveç pikave të përbashkëta edhe atyre sola, apo jo? Jo. Në fakt të gjitha i keni të përbashkët? Po, ideja e Danit ishte që të gjitha këngët t'i këndojmë bashkë. Por ideja e kujt ishte që t'a sillnit Danin këtu, e jutja personalisht apo gjithë stafi vendosë? Në fakt, une me Danin gëzojmë një miqësi, edhe une ja propozova si ide Danit që të bëjmë një koncert përbashkët, edhe ja pranoj me njerë. Thonë, pa asni më dyshje, me thonë direkt e pranoj edhe fillum organizim. Cila është kënga e preferuar që do e këndoni? Po, të gjitha janë të bukura të mira. Une do të kësha vequ ti që fikë e shpirtin tim edhe gotë pas gotë. Ok, unë shpresoj që t'ja kaloni sa më bukur, nuk dua të marrë më shumë kohë, se e di që jenë këto momentet e fundit, po besoj që do t'ja kaloni mirë dhe është suksese. Falënderit shumë, besoj se edhe ju do të qëndronit në ndigjoni. Falënderit shumë edhe njerë që vini në çdo eveniment tim. Morën vend me tjetri sote ti po fle. Dhe për momentin ndodhemi këtu në skenë, si që i quajti edhe Hajdari pak më herët, shefi orkestrës, nuk e di nëse është ashtu, po është do të riafrimi këtu së bashku me mua. Përshëndetje. Përshëndetje. Së bukaloni sonte. Po, mirë. Ende nuk ka filluar, po para prakisht. Po, ne jemi pregatit për të fillu tash. Kur të fillon dhe ta shohim si të shkoj. Keni bërë mjaft prova? Shif, ne jemi muzikant të vjetër, kupton, jemi mbledhur edhe të ri edhe vjetër, një kombinim, kjo që nuk kemi pas shumë nevoj për prova, sepse këngët janë të njohura, edhe për publikun, edhe për muzikantat, kjo që... Ska pas ndo një vepër cilë nuk e keni punua ndoshta më? Jo, i kemi punua edhe për para. Çfarë presni nga publiku i Gostivarit? Po ne presim që ato të knaqen, gjithsesi, dhe të ketë kërkesa tjera për organizime të këti lojë këshu evenimente. Po të pëlqeju ideja që Dani do ishte ai cili do ju bashkan gjitha i sonë? Po, shumë. Në pranë vere në vonë, asë një të rëndafi, ma nuk qenë,
ti ende më shtron. E gjithë sala u mbush plot nga ardhashësit, të cilët kishin ardhur për të ndjekur këtë koncert. Ai i cili e hapi koncertin ishte vet Hajdari, i cili para publikut prezantoi edhe pjesëtarët e orkestrës, që kryesisht përbëheshin nga antarët e familjes Hajdari. Hite ndër vite të këngëtarit Ramadan Krasniqi, por jo vetëm, u solli në skenë, këngë të njohura për publikun në sallë. Ndërto, ti që fike shpirtin tim, kush niset me bas se vda, dy të dashura, Magdalena dhe shumë këngë të tjera. Ata që po kënaqeshin më së shumti ishin publiku në sallë, duart rokitjet e të cilëve nuk mungonin. Mbrëmja zgjati një orë dhe ne po i shoqërojmë me një pjesë të atmosferës së krijuar në tingujt e shpirtit në Gostivar. Yeah.
Sorry.